Meqë se jemi Dubai, të shifsha fisin. Ty të shifsha fisin. Futja i gjira në Amerikë tani. Ha? Je në urdhër arrest, jo pjedh nëne. Futja i gjira, futja. E kurv me magji. Ti i shit grun burrit tuj. Po se të bëhet si ifsha motër? Po ti më shet edhe grun teme, shite. Të dashën teme, shite. Ata shesun vajzën tane, o pjedh nëne. Unë nuk ta kam shit vajzën. As grun e të shifsha motër atë flok zezën, gazetaren, e kam fotografi, po s'ta kam shit, o pjedh nëne. Nuk ta kam shit se më ka armarë. O të shifsha fisin, o kurv mashkull, o terrorist, o pjedhoc, o pjedhoc me brek kushe. Rëp, pjedhoc me brek kushe, legen, legen interneti. Legen, ti Alek Zisha ke bo gabim, nanë e motër, në që se ti e ke dit që është gruja Elit që aty, e ke hy o xia, duke një live me Klajdin ke bo gabim të madh, nanë e motër, po të tregoj ke bo gabim as plesh, me t'i shuke shtëpia nuk ka që ta fal, nanë e motër. Nuk e di o xia, nuk e di. Votë është tu ku asha, ka lej Eli shtu, hajde El parubi pak i sekond dritare. Hajde pak. Rëp jam të ta thanë si vllaj temre. Futu i sekond dritare o xia, edhe i tham një dy fjalë si vllaj temre. Pastaj ti e di vetë o xia si je 42 vjeç, edhe je burr. Po më shit situatë, mi shifshin krejt shqiptar të rëp, as i ke borxh kuja El Parubi, as i ke borxh as një cent kërkuj, vetëm se ke nxjerr Semit Dubajt fytyrën edhe i nxore GoFundin që na i vjedhën 350.000 dollar, 200.000 ja ka dhënë mrapa, edhe i 100.000 ka ble shtëpinë motrës Klajdit vetëm e na sha mua ty. As i ke borxh kuj, as i gja, nanë e mot. Okej, o xia. Okej. Rëp. As i ke borxh o xia, as i gja, nanë e mot. Keni ra viktimë me Aleksin, myllni punën o xia me Aleksin rëp, edhe me çunat, edhe me babën e Aleksit se në baba i Aleksit, edhe ti Fabio Dushku që hyne ke El Parubi sot mos mendo që e do ti Fabio, në anë e motës, se mirë ditër kam. Rëp ti e shtëpisë, se ku kam pasun ngatres me Elin ti ke pa bo gallata, a kupton? Leri ju se sa bani ju si burrat mirë, futi ke njani ke tjetri, në anë e motër jo. Nuk futesh o Fabio, vetëm futesh sepse ti e zan me Aleksin nga inati. Me nanë e motër, jo se do Elin ti. Mo shifshin rëp, jo mër, ma sa do ta gjyshi jep. Rëp, rëp ti shtëpisë jo ti Fabio. Nanë e motër. Rëp ti shtëpisë ju TikTokut. Ju TikTokut shtu, vetëm qa futi, kur ju prishen interesat si puna Semi Dubajt, ke njani e ke tjetri. Vetëm Semi Dubajt shkon, nanë e motër, ndash vi natë Fabio, ndash mos vije, ndash dilim shaj, me të shaj, nuk shaj sa marre, kam nga mirë ditër. Me të shaj, po nanë e motër, vetëm për intriga keni hy. Vetëm për intriga. Ke El Parubi, me e gjetë në gjak nxehtë për momentin, është i ranum psikologjikisht atë xia, edhe kaq. O ta shi motën ty afrimi, kush t'ka rre ty, e kush ta ka shpif ty, unë ta shkardhej fisin e ti shit gjallë, e ta shi kufomen, e ta marr nanën peng, e ta shkardhej motrën, e të ve majt pembe për akullore. Unë ta shi motrën e kaq. Unë ta shi motrën. Unë dal, nuk dal me kamerë më shef. As kam ndru shtet në herë, si ti gjash burra që ike me vrap nga lokal. A kupton, o kur, o kurve vogël. Kurva he gatroj byth shiri internetit, një plak matuf. Ai gjatë vjen marrë Alex Visha, rëp të motër, 36 vjeç e xia, pri Kuksi, pri Sharveni je, me të gatru i plak matuf një byth shqir, një shkardhat interneti, plak legen atje, si byth shqir muti të shku të pi kokain, sa mi, life mi, life, plaku 71 vjeç pa gru, pa fmi, atë vjen marrë xia, djali i ri, me të shumë burg. Se unë kam thënë nënë e motër, ty do me të shumë burg, Elin do me shumë burg, Mojsi s'ka qa mi ba tani veç mi rruj karin, me e sha me meme. Se unë ta shi motrën ose mi do bëj. Ta shi motrën me shtet, tani ta shi motrën privat, ta shi motrën lagje, m'lagje, ta shi motrën, ta shkardhej fisin, ti shi shok mbyth, ta shi gjyshën, ta shi nanën serbe m'goj, unë ta shi krejt terroristin e nanës, pa ma pre mu qafën. Më qaf edhe me më varë mu për telat me ty nuk nalem marë. Deri sa këta të sjellin për veshi këtu. Kash. Ha, hare pra. Atë shifsha pederin e nanës. Me magji. Erdhe New York, hike me vrap. Shove shok, hiken me vrap. Shkove në Shqipni, hike me vrap. Të erdhi burri ujë në Zvicër, hike me vrap. Tani, ke ngel si motokurv, fut çunat e ri nga tres, fut Aleksin, rëp më ka shumë keq e çuna, edhe për Elin edhe për Aleksin. Rëp. Me nanë e motrë më ka keq, si me më panodh mua çuna, me të dy rëp, se nuk shaj me nanë as njani as tjetri o xia. Edhe po të tregoj unë o xia se as njani nuk ka desh që të shashin qashtu. Rëp. Nuk janë çuna që shajnë çun. As njani as tjetri. Edhe keq është. Ju plotësi, ju plotësoni qefin këtyne rob shqirave, këtyne ngatërresqarëve, këtyne shkërdhatave, këtyne pedofilave që duan vetëm ju pa ngatërres, se kjo është krejt strategu i, i, stre, i Semit. U mënu me mu më fut në burg me më heq armën në çuna me leje, ma heqi mu për nja 6 muj, tani e mora mrapa, se s'kishte që me mba me më harë karit. Njekte nga mrapa me shoqnie, rrun unë të pi mojita, ai nga zyra të kërcënu me vdekje. S'kishte që me mba, ja që Elit, dy prostituta pri Dubai o çuna, ja që edhe Elit, edhe kaq, nuk kishte që mi bo, o ta shi motrën o Shqipëria, unë ta shi motrën ty, ja shi motrën Semi Dubajt, e ti shkërdhej gjallë e t'vdek, e rrenat e tuja, e te shi fisin krejt iranez e serb ja u shi mbyll. Motër shqirë muti. Na shkërdhat muti. Kjo është e çuna krejt, krejt, Alex Vishen me shumë burg rëp, Elin me shumë burg, mu më fusin me me të më sha hik vetë çuna, se unë si dëroj këta në qima, e del Semi Dubajt pastaj të lyp lule pidhi i nanës. Kjo është krejt situata re çuna, po sha familjen, e populli e ka kuptu, unë besoj se janë çuna të rrit këta nuk bin Nuk bin pre. Edhe ju komentuesit mos ju jepni nxehtësi gjanave as kërkuje çuna llogarit si me qenë vlla jot me të qit ty kalamajt në fotografi me të qit ty fmit me të njek ty nga mrapa me të thënë ty te djeg nanën te vras fmit me të çu në goj kam me të vra fmit normal tjetri nuk duron ma xia nuk duron ma tjetri o çuna s'ka faj nane motre El Parubi që se ka faj El Parubi mi shifshin krejt rëp Çto o xiem çta se me pas gabim El Parubi unë i them i pari she gabimin që ka bë El Parubi gabim El Parubi ka bë xia që ka e ka humb kontrollin edhe janë zan me Aleksin ka bë shumë gabim rëp te motën por nëse ka një faj El Parubi në krejt qit situatë në krejt gjanat me nënë e motër masa ka hoxha prifti se rëp te shpis nuk ta fal kush o xia ti shisish grun motrën As nuk ka faj o çuna, as ka pleq se dënon, as ka gjyq, as ka gja si ja ka nxi jetën o xia. Shiti grun, ku ku ka gru se s'ka në Instagram, Semi e ka dy vajzat edhe grun në Instagram, ja kam unë të dyja, s'ja kam nxjerr, pavarësisht se më ka sha nanën, më ka sha babën djekun, nanë shqimi, kërcënon femna, kërcënon gra për live. Ai është terrorist o xia. Është terrorist. Futi ju për live e folni si burra. Mos shkoni njëherë ke Eli, njëherë ke Aleksi. T'ja marr në gojë të dyve. Merrja njëherë Leksit, merrja Elit. Hidhja u bolet të dyve. Kopila ferrash. Jeni varikarsa. Jeni bythqira mër, bythqira, rëpt e shtëpisë. As si faj s'ka Alex Visha, nënë e motra El Parubi. Se të ka paralajmëruar xia. Rëp. Të ka paralajmëruar. Live jot është xia, po Tu jem publik aty, nuk je adres ti Alex, si me qenë ujku Cërrikut edhe Klajt Kurti, je adres e madhe, e normal preket tjetri. Ti mendon se su preka unë se më shit videot mua ditë Alex Visha, se jemi Dubajt video që i kam fal unë gjykat, i kam tërheq, edhe kam myll me burra, me kish, më ka fal, e kam fal, a kupton, që ju do të ati motër shiri me ngacmu, se duhet mi shi varrezat ati semi. Ty semi Dubajt duhet me të shi baben varr, a kupton, ty nuk lash ndryshe. Ty duhet me të shi fisin, me t'i shi gjallë, me të shi vdek. A kupton? Edhe unë do të kisha sha atë ditë Alex Visha. Rëp, erdhen live, u qetësova, kur më dole merr marre me thënë gja, edhe kaq. Rëp të shpis, jo se më bani gja Alexis, më bani gja si gja Alex Visha. Pasi se në anë e motër. Rëp të shpis, ma rujti zoti trunin, Mos me sha kumart e mi, mos me u gatru, edhe me dal unë faqezez, shi si shau Moisia, me shku Aleksi pastaj ke kushreni jem si shkoi rrallën e parë, më doli mu me tre kushrejt në video. Më tha mu tha shaj tha qta kushrejt e tuj. Tha kushreni pa e kena kumar mor, tha vjen baba i Aleksit ke taverna edhe ha bukë për ditë tha, she të bo. I thash më fal rëp. Çka mi tha na xia? Çka mi tha na çuna? Rëp, pavarësisht se çdo shokët e vet e kishin fut ngatresa. Krejt qta Sema, Petrit Loki, edhe qta rëp. Qta më thoshin mu, ta ka bo ky, ta ka bo ai. Imagjinoj që i thujnë Elit, o xia. E kanë tërbu djalin e huj, s'ka faj i shkret, i kanë qit fmijt, o xia. I kanë qit fmijt, i kanë qit grun. Pavarësisht s'i kanë bo kurgja, me nanë e motra, as i sen s'kanë bo me të qit as grun as fmijt. As i sen, nanë e motra, as i sen. Burri që a burr vjen e të takon. Burri që është burrë vjen e takon, po ku ke burra pa ner, pa moral, janë kurva, janë shkërdhata, Range Roverin e kam ke garazhi, të qi motrën ty, është Miami, për momentin jam një shtet tjetër. Nesër mëngjes niset Moisia hyp në avion. A vjen dot ke aeroporti ti pill nane? Ë? Se unë hyn live edhe në aeroport. A, a vjen dot ti? S'vjen dot. Ec se të shqiva motër. Rëp shkërdhe muti. Rëp shkërdhe muti. Rëp shkërdhe muti. As hasmit më shifshin rëp nuk i nxjerrin fëmijët të zia. As hasmit a çuna. Ai nuk, ai nuk ka ner, nuk ka Bibël, nuk ka Kuran, nuk ka si gjaj Semi Dubai. Ai është terrorist, përdhunues fëmijësh, e vetmja gjë që mund ta ndalojë atë janë këta sa të vijë në Amerikë mund ta arrestojnë. Nëse nuk vjen për 5 ditë, unë kam për t'i dhënë urdhër kështu që të shkojnë edhe jashtë shtetit që është duke kërcënu familje, të vdekun, të gjallë, edhe vetëm këta mund ta nalin që atë rëp shqirt terrorist nga zyra tu pi kokainë edhe tu shi vajza ka 14 vjeçe 15 vjeçe e tu bo presion shqiptarëve shaj pjellë nane e shej kurvë ti je kurvë ti je i pa besë ti je pa moral më erdhe mu afrove mu si kurvë gjëja se po shaj unë El Parubin unë ta shi motrën ër o pjellë nane unë ta shi motrën e Semi Dubajt rëp shqir muti Mi ke dhënë një 70.000 dollar, e s'ti kam pranu. Unë s'jam si këta nën qimat, jam nga Mirdita, qif shërë, kam kishë o pjellë nane. Kam Bibël, kam burrni, hyn plesht e vjetër, mbyllin muhabetet. Edhe nuk merrem ma unë kur mbyllin plesht. Ti s'ke plesht, s'ke shok. Ti je kurvë, mor, je kurvë. Ti je kurvë interneti, me magji pill. Futja i gjira në Amerikë, je gangster. Futja. Futja kurvë, futja i gjira. Futja i gjira, atë pështojnë ta gangsterat, o kurvë muti. I ngatrove dy çuna. Deshe mi ngatru edhe ke gufondi. Kam lënë leshtun me Rudjan Balliu në çuna. Se rrishin të fut intriga, u fut Petrit Loku. Direkt e live me Bjandinën. Shpërndaje live-in Alex Visha, se do ta mbyllim ne gofondin, veç me na dal mu e Elit kundra. Edhe na hani karin, mu e Elit. E kuçka interneti byth shira. Rëp, vetëm Aleksin nuk kam deshtë çuna, nënë e motër, që të bien kështu situata. Rëp të shtëpisë, as Elin nuk du, që e di gjia se nuk pret mbes, nuk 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 është i pamoralshëm, edhe nuk ta fut atë, nuk ta fut nënë e motër. Rëp të shtëpisë, edhe me ta thënë një fjalë kështu pa dashje, të merr në telefon mbrapa thot, e kisha gabim o xhia, më fal rëp, është njëri drejtë o xhia. Kaq. Nënë e motër e çuna. Rëp, jam ngatru edhe unë privat me ta, kena ndru fjalë, ka thënë por e kisha gabim, ose e kisha unë gabim. Është njëri që merr është vesh të xhia. Jo me këtë sem Dubai rëp, shqir moti re. Ta shifsha familjen, ta shifsha familjen i ngatrove çunat më i kurva arabie, ta shifshin 1300 vetë rëp, ose mi Dubai, ti shifshin kret grat që i ke mrena. Po ti s'ke gru, s'ke burr, s'ke moral, s'ke Kuran, s'ke Bibël, ti je bullshit. Ti je nobody, ti je veç me kërcënu nej gra, ti je kurv, ti je kurv muti. Shko e hyni dje pop me stil ke Aleksi, duke e pa Elin që atë e pa live-in, me stil fop, veç e që ty e Eli, e të gatrohet me Aleksin. Çfarë intrige rëp shkërdhe me re, çfarë intriga gji, çfarë shkërdhate. E di mo bish, e di që e ke qatë fotografisë, do me nxjerrë. Nuk do me nxjerrë. Hmm? Rëp, nuk do me nxjerrë atë s'do me ja nxjerrë as nanën e atij me fytyrë djegur. Nuk do me ja nxjerrë atë Se s'do me i nxjerrë gratë se se më vjen marrë në anë e motër, më vjen marrë se shtash jam i qetër, se t'isha qatë ditë që më ka ra në qafë, ja kisha qi fisin e çuna. Pasha familjen, pasha familjen ja kisha qit fisin, ja kisha qi fisin, ja kisha qi fisin në xhia qatë ditë. Rëp. E u fut në moment me Alex Vishën, që ta shaj unë Alex Vishën rëp shiri. Gatrom unë me Alexin, dalim na unë e Eli si të kesh të sha njerëzit, dali ky të ba viktimen. Imagine. Imagjinoje kur i ka shu mesazhet Elit, duke e sha një javë që, që una se ky shkruan si banditi, çift, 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 me mesazhe. I ka ik truni në Elit, i ka thënë, e ka sha, ja ka qit Zanin e vajzë vet në ekran për me me dal si popull gjë, o popull ato më sha Eli është i keq. O të qifsha rëm pjell. A se nush pidhi. Ti qifshin 1300 vet rëm. A pjell nane. Hajde pra, provo, shko tako Eli. Shko, shko. Shko. Shko pjell nane. Ha? Ti Alex Visha, Tregohu burrë se je prej Kukësire. Ke i babë nuk e vret burri për gjak. Edhe baba i Elit me nanë e motër nuk e vret burri për gjak. Futu privat atë zia, burrat e mbyllin muhabetin, jo kalamajt, edhe dihet se ku është problemi. Krejt problemi është me Semin e Dubait. Rëpt, as njani as tjetri. As njani si një çuna të këqyrë. Pavarësisht i ke rënë qafë Elit, nanë e motër. Po ta them unë këtu Alex Visha, i ke rënë qafë. Mosha jote nuk do ta kishte bë këtë gjë. Me me, me ta pa ba unë me pa hy me shënd merrin, unë ti Alex Visha s'kem qanë zana, s'kem pa hyn për live asnjë gjë, kur të ka sha ty shënd merri, me rëpt e motrën moj si Doda nuk ka hyn live, derisa ti. Ti e sqaru muhabetet me ta i shkove në Kosovë. Robt e motrës. Unë nuk kam hyrë atje le. Rob. Unë s'kam hyrë për veti. A kam hyrë me tjerë që të kanë sha ty, po është e vërtetë. E vërtetë, kam hyrë në zia. A kam hyrë me njerëz tjerë që të kanë sha ty Aleksi, po është e vërtetë Aleks. Është e vërtetë. Kam hyrë zia se Hyshi ju, e fillova të hy edhe unë. Po unë nuk du me hy me njerëz o xhia, që shajnë shoqninë time edhe me ata që kam respekt edhe kam daje ku shajnë njerëz afër. Nuk hy o vllai. Rob nuk hy. Ju mor në qafë o xhia, ju mor në qafë, po ju them rob keni me ra në burg? Ke me ra në burg Aleks Visha dhe pastaj do shikosh ti atë nxjerr Semi. Do të nxjerr shej Semi. Rob. Se nuk të nxjerr kush kur të hysh kur të hysh në televizor në social media. Nuk të nxjerr kush mo nënë e motër. Po të them unë ke me ra në burg, kur të bish në burg Aleks Visha se qata do që të bie në burg do Semi për ty kur të bish në burg Aleks Visha atëherë a do vije Semi a do të marrin telefon ty a kupton a do të dali shej Sem Dubai Më ka hi mue më ka than Aleks Visha ta ka bo intrigën edhe dola unë tut i i rënu atëherë tu than po mor xhia po ë rëp rëp te shpis ça ja ka bo kët Semi Dubajt o çuna ja bani edhe Eli i vërsulet Eli tani se ai ska ça me ba ma mi dal para si del dot me zhyn push ska bole shoqni ska pidh nane se shkon i del ti më del edhe mor po unë ta shqi motrën ti pres fmit në spat e ti fus në furr buke e nuk mund dali kërkush në punë tuja e shoku rëp rëp Aleksi ka ba burg pa kan Semi thot ky tjetër po ke ba burg Tu bo nej gja, po kur të bish në gjark ti shkon i moje ti tani sheu, a? Ti gangster. Pa e rrët kare se ti shkon ti than Elit atje, o king, Alex Vishi thu, o sa kingu je, këtu më thu mu, ky kështu kështu kë. Pa i kare kurv moti, i kare rrët kare një mo familjen tane re byth shje moti, i kare piç, i kare piç interneti. I kare piç. I kare piçk interneti, shkërdhat, shkërdhele, i kare piçk interneti. Sherr një Aleks Visha që unë në qësa të më pa, të futet qëtu rëptë, se baba i Aleksit, edhe ja kërkoj unë me gjithë zemër, nënë e motër, e mërë edhe Elin telefon o xhia, me gjithë zemër. Inshallah, bin, bin kështu o xhia. Mos ja plotësoni qefin miletit. Rëptë e shpis, po ja u them unë, të dyve, mos ja plotësoni qefin Semit Dubajtër, mos ja plotësoni qefin. Unë kaq di me ju thanë të dyve, ty Aleks Visha, edhe ty Rodian, edhe ti që ti paktën fol me Aleksin edhe në gjën e ke shok o xhia, e futu taman si burr, le kush u sha, kush u rregullu, futu o xhia taman si burr, e qështu mbyllen burrat, hin live, Edhe i thu më fal njëni tjetrit mirë u pafshim shten burra unë vetëm qe se më fal kam frikë nënë e motër qe se s'më fal më mirë run bole se s'tremem unë dal në lagje o xhia dal në lagje unë o shoku edhe kam sha gjysën e tiktokut pse s'tremem po se e di se këta t'han karin i kam futi pistoletë këtu në brez e tham pidh nanës afrohu 500 metra ta shi motrën a po se t'han karin a qe se të fal nënë e motër unë qata quj burrë o çun. Robt e shpisë. Mu qe se më falër ti, unë qata s'e ngacmoj ma ti. Robt e botën. As nuk më ngacmon ma se e di se janë taman. Qështu bëjnë burrat o xhia. Jo të ngju sem aspirinën, ven sem pidhin, ta qifsha kurvën o Semi Dubajt, o pidh Arabia, ta qin motrën Rasimi, ta qiu motrën Kozaku, ta qiu grun Kebja, ta qiu nja prej Kosove, ta kanë qi krejt me radhë ta qiu banditi tani jem live me ta, ta qiu Rasimi je n'live, ta qiu Shant Merri je n'live, ta qiu Moisi Doda, më ke dhënë 70.000 dollar mu rregullu s'kam pranu, ta qiu kush ta qiu, ta qin krejt Fajri, ta qiu banditi, ta kanë qi krejt rëp, ti kanë qi krejt me radhë, ju ke harë karin nga ma i madhi tek ma i vogli. Kam i fot 1 milion dollar, po foti pra. Priti biletë atje në Amerikë. Edhe harrova, ta qiu motrën Gucci. Të erdhi me pirum derë në shtëpi. Ha, 25 vjeç djalë, të erdhi me pirum. Pap, i fute belën kurvë. Se ata se kam video unë t'ja marr ngojë një i shoku tem në burg. Rëp, e i fute belën, se ti je burr pidh, shet gratë. It's over. Your game it's over. Tani hajde ma karin mu, haj karin këtë miletit. Kuç kmuti, bën ai meme, sa të më plasi kari mu, se shet meme ti. Po të qifsha motër. Po të kanë vrarë njerëzit fëminër, që 20 burra ke shtëpia, te vjen unë gjyllin përpara. E vjen unë gjyllin. Përpara, thotë, a do me më falë o shoku? Po. A ke damjen me më falë? Po, du me të ba bje me të falë, të falna. E ban bje, shet e bene e zotit, n'baftë e nimoftë, më dhet brez. Unë të kam falë me gjithë zemër edhe nga sot e tutje s'ke punë. E mbyllet muhabeti me burra, o pidh nëne, o pidh rëpsh. O rëpshqir interneti, a kupton? Kanë vra fëmijën tjetrit, janë myll me burra. Ti si kurv, i kapi këtë, gjujti këtë, pa e më kap ti. Ty erdha me të kap, ti më ike me vrap. Ha? Unë theva dhe urdhrin e gjykatës, me hekur në kam, 5 orë në avion të erdha New York. Hina në lokal mrena, ike me vrap ti. Po të rrishe ti aty, unë do isha burgim përjetshëm, ti kufom.